Që prioritet i gjithë shqiptarëve në vend edhe koalicionit vlen është integrimi i vendit në Bashkimin Evropian. Dhe kjo është interes edhe i macedonasve, edhe i shumicës. Është objektivi kësaj qeverie? Patjetër po. Ju e shifni që ka një fokus shumë të veçantë për agjendën reformuese dhe ne në fillim kemi qenë ndër vendet që të parat e kemi implementuar agjendën reformuese apo kemi qenë të parët në këtë garë, në sjelljen e ligjeve kështu me radhë. Domethënë nuk ka asnjë dyshim që orientimi strategjik i vendit tonë është NATO dhe BE. Dhe duke përfshirë edhe këtë koalicion, Vlenin, VMRO-n dhe SDAM-in, natyrisht si tre subjektet kryesore që përbëjnë shumicën parlamentare. Por pastaj vim te ajo pengesa që parashtrohet nga shumica maqedonase në këtë vend, e cila e parashtron pyetjen se çfarë fitojmë, a ka garanca se me ndryshimin e kushtetutës dhe futjen e bullgarëve, që në esencë nuk ka kundër askush, a kemi garancë se mund të vazhdojmë? Nuk është kundër askush, thoni ju? Jo, nuk ka. Domethënë, janë deklarime publike të gjithë subjekteve politike në vend, që futja e bullgarëve nuk e dëmton asnjë interes dhe gjithë janë pro kësaj. Problemi është që Bullgaria ka shfaqur disa herë këto tendencat që puna e gjuhës, e historisë është diçka që mbi cilin ata do të vazhdojnë të E cënon realisht identitetin Maqedonas futja e pakisës bullgare në kushtetutë? Jo, as pak. Mendoj që sepse ky është i diskutim që bëhet, kam përshtypjen. Mendoj se është e kundërta, për shkak se bullgarët e kanë pas gjithmonë tezën e një kombi dy shtete. Domethënë, edhe kjo ka qenë problematike për palën maqedonase. Dhe kur ju bullgarët i futnin në Maqedoni, atëherë bie poshtë teza e një kombit me dy shtete. Mendoj se kjo e përforcon identitetin etnik të maqedonasve, po mbi gjitha, kur flasim për identitetin, ju e dini se është çështje e ndjeshme dhe shpesh edhe subjektive, edhe nga shkenca rënd e definume, nuk ka një përkufizim të vetëm se çfarë është identiteti, ka të bëjë më shumë me atë se si njerëzit ndjehen. Dhe maqedonasit si komp ndjehen komp i veçantë dhe për skaj afërsisë që e kanë me kombet e tjera, ata duan ta ndërtojnë kombin e vet, me gjuhën e vet, me historinë e vet e kështu me radhë, dhe mendoj se nëse shohin rrezik në këtë aspekt, ata është e natyrshme që të mbrohen. Dhe kur ne e shohim nga perspektiva e ndërtimit të relacioneve ndëretnike dhe stabilitetit të këtij shteti, sikur që kemi vepruar kur jemi fut në NATO, domethënë edhe ai dimensioni i ndryshimit të emrit ka pas komponentën identitare, dhe maqedonasit nuk kanë dashur të ndryshohet emri i shtetit për shkak se ajo e ka prek identitetin etnik të tyre. Shqiptarët kanë qenë në atë kohë BDI-a pjesën më të madhe të kohës, apo gati krejt kohën, nuk kanë bërë presion në këtë aspekt që mendoj se kanë bërë mirë. Domethënë nuk po i akuzoj dhe nuk kemi bërë akuzë asnjëherë në këtë aspekt, se mendoj që raportet ndëretnike janë kruciale për ekzistimin e këtij shteti. Dhe kjo është interes edhe i shqiptarëve. Prandaj mendoj se kur kemi të bëjmë me raportet ndëretnike, ne duhet të jemi bashkë, t'i respektojmë maqedonasit në identitetin e tyre dhe natyrisht të kërkojmë prej tyre të na i respektojnë gjuhën dhe identitetin tonë. Dhe kështu duhet ndërtohet besimi mes neve. Dhe kur ata ndjehen të rrezikum, ne nuk mund të, as politikisht nuk është korrekte, po as edhe numrat real nuk janë që të ndryshohet kushtetuta. Pa VMRO nuk ka ndryshime kushtetuese dhe nga ana tjetër ata e përdorin një argument empirik. Nëse i shihni gjitha matjet e hulumtimit të opinionit publik deri në vitin 2018-19 kur është ndryshuar kushtetuta, perceptimi për integrim në BE dhe në NATO ka qenë mbi 90% i gjithë qytetarëve. Dhe kur u ndryshua emri, e dini se ka pas një referendum dhe pyetja e referendumit ishte
a jeni për ndryshimin e emrit shtetit me qëllim që të futemi në NATO dhe në BE. Dhe qytetarët, si me thonë, edhe macedonasit, po edhe shqiptarët, gjithë ne kemi pritur që një kompromis i atill, ndryshimi i emrit shtetit, do t'i hapte dyert për antarësim në Macedoninë e Veriut në NATO dhe në BE me njëherë. Gjë që ndodhi me NATO, por kishim blokada pastaj me BE. Dhe kjo, ku e kam argumente?